të shtunë në familja ime do të flasim për impaktin që pati gjatë këtij viti shkollor kurikula e parafillorëve. A ka treguar sukses tek fëmijët? Sa ka qenë ngarkuar për moshën 5 deri në 6 vjet? Sa ka qenë praktike për edukatorët e shumë detaje tjera rreth kësaj kurikule do të flasim në studio me Majlinda Zhitia Gjelaj, profesoresh në Fakultetin e Edukimit, Fitim Uka, psikolog, Diana Zeidiu Shala. Ju presim të shtunën në 10:50, Familja ime, emision me Saranda Bujupi Rama.